Shqipëria ishte zonjë, e kishte të madhe pronjë. Shqipëria kur doherë, kanë nxjerr trima të vlerë. Mehmet Alin Ibrahim, gjikën e Gjoleka Trim, rapon e Ali Pashan, Silah Dar e Shkodran, e shumë njerës të tjerë, si këta dhe më të ndjerë. Ishte vashë e Shqipëris, ajo zonjë e urtësis, dora distra nga përmeti, qish në diturit si deti. Gjithë grave t'u ka dhënë, nderë dhe më mëdheu tanë. E kush e bëri moren? Gjithë shqiptar qenë, si shqiptar Marko Suli, Gjavella e Miauli, Bubulina e Kanari, shqiptar, birë shqiptari, Naim Frashri.